Ulja drastike e temperaturave, paraqitja e brymës dhe ngricave dukshëm ka dëmtuar kulturat bujqësore, njëkohësisht edhe pemtarinë. Në lidhje me këtë, të revoltuar dhe të indinjuar janë ankuar bujqit e Tetovës, të cilët janë më të dëmtuarit, pasi që siç thon ata, 10 hektar me patate nga bryma dhe iftoti janë dëmtuar tërsisht. Bujqit thonë se këtë situate kanë paraqitur deri tek njësia territoriale e Ministrisë së Bujqësisë pranë komunës së Tetovës, dhe minimumi që kërkojnë është të ju kompensohen sa paku shpenzimet e tyre. Pushe pologit dhe është e ma shumë e mbjellët ka patate, unë e përse në ishë kam 4 hektar, dikush ka 10, dikush 15, dikush 20, këtë pushe pologit dhe nuk ka interesim kërkush asë komunë, asë tjederi, dhe të interesohet. Falenderojm nënën tuaj, që kini ardhë të tregoni që qeverisë para, po ma pa partive shqiptare, partive maqedone, që i angazhohen qa shumë, nuk ka dalë asë kërkush, vetëm ju që kini ardhë të në të gjithoni se qka ka ndodhë me fushën e pologut. Fushën e pologut ka mërë 4.000 hektarë. Mërë 4.000 hektarë, kitë patate jënë, ka dardha, ka molla, ka ketë. Dëmi është 100%. Këtë me para të reja, njerë e 2.000 kg pare kina blit, edhe ne inat kapitulum, zdim kut, tja fillim pis pari. Mendoj që kut ankoana nuk këtë dim as pak. E që është e puna, që këtë djetjes gjekën, që këto bukës gjekën, pi patateve, pi patijonave, pi molave, pi dardave, këtë që këto djetojnë të fushën e pologit, me që këto bim miren. Ka interesim as pak. Unë se e mba mben 65-10 këmbojt që këtone, një pi komune nuk ka ardhë, qka u mungon? Të në pyshe, qka u mungon diqka? Ne kitë me shpërblimet tona, me punësimin ton, me gjersën ton, me këtë qka kina bo mundohana për kafshatën e bukës, jo të pitojnë diqka, për kafshatën e bukës për eksistencën e jetës. Po do me që shifni, në fushën të mëdhaja, po tash ne si bujk nuk kemi e ne t'i mblojmë ata dëme që i kemi. Tash a bo qka bo dëmi, duhet Ministria Bujqësisë na kompenzojë diçka. Tash ne i kemi firmat ekzistojnë, ne i këthejmë paret, ne i lipin, a ne për ti marë ato paret duhet ta kena tokën, fritet, pa ti shesëm, bëjmë pare për ata. Mirë po si që shifni, dëmi o shumë i madhë. E kom paraqit rastin si rast, a i tha se është në dy ditët në pushim, të honën të dëshuam se qka do të bëhë. E ta është do presëm nesër qka do të bëhë. Dëmi është 100%. Dëmi e më është 100%. Unë kom 3 hektarë, kom pira, ata janë kretë prishta, patatet, janë berbat. Kom edhe domatet, rasatet janë prishta, fritet qera janë prishta, kretë, pingricës, ta është. Bashk me bujqit në vendjarje kishte dalur edhe një agronom për të konstatuar dhe vlerësuar dëmet që ngricat dhe bryma i kishin shkaktuar në kulturat bujqësore dhe ato të pemtaris. Si pas agronomit Agim Qamili, dëmet që janë shkaktuar janë të pariparueshme. Dëmet për ngricave janë prej 70-80%. Të ketë fritet, të pemët, perimet, të gjithë gjëhet janë majtë 80% për në shtetë. Pi ngrajes, jam përgjigje si vishneve të molika, a gje i kemi 95% vishnet këtë dëmtome. Majtë 270 tonë vishne janë dëmtome. A shtetja mare për Sipri diçka të imluje, të ndimuje këtine, a ju më varët për atinë. Në ndërkohja ditës së sot me Komisioni i Ministrisë së Bujqësisë njësia teritoriale në Tetovë ka dalur në teren dhe është duke bërë evidentimin e dëmeve. Prej ditës së martë pritet që bujqit të njoftohen me mënyrën e dorëzimit të dokumenteve për dëmet që kanë pësuar.